Gruaja më e pushtetshme e BE-s është zor se mund të fshehë ngazllimin për këtë ngjarje që po ndodh në Bruksel. Ursula von der Leyen, bashkë me kryeministrin çek Peter Fiala, pritën liderët e dy shteteve të Ballkanit që të martën po nisin rrugën finale për të aderuar në Bashkimin Evropian. What a historic moment. Today Albania and North Macedonia. Çfarë momenti historik, sot Shqipëria e Maqedonia e Veriut po hapi negociatat për të hyrë në Bashkimin Evropian. Ky është suksesi juaj dhe i popujve tuaj që keni punuar aq shumë për të ardhur deri te ky moment. Këtu jo, por në takimin e brendshëm me qeveritë shqiptare e Veri Maqedonase, foli edhe krye diplomati BE-s Jose Borrell, që tha se e marta shënon një arritje të madhe dhe është rezultat i shumë viteve punë. For the whole region, me vendimin e sot shumë BE-a po bën një hap të madh drejt kompletimit. Ballkani perëndimor është i interesit qendror strategjik për Bashkimin Evropian dhe nisja bisedimeve për hyrjen në BE me dy vendet është treguës i madh. Nisja formale e negociatave për të dyja shtetet u bë nga kryediplomati shek Jan Lipavski. The opening of the negotiation on the accession of Albania to the European Union has now started. BE-ja u kujdes që këtë ditë historike ta shënoi edhe duke vendosur flamujt e Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut para selisë së Komisionit Evropian.